Shqipëria ka bërë disa hapa mbrapa në indeksin e sundimit të ligjit, i cili pasqyron se si dhe sa kompetencat e qeverisë apo institucioneve të tjera limitohen përpara ligjit. Në analizë morën 140 vende nga organizata ndërkombëtare shoqërisë civile World Justice Project, ku Shqipëria për vitin 2022 renditet në vendin e 87 nga i 84 që ishte një vit më parë. Indeksi ndërtohet në bazë të 8 faktorëve, përfshirë këtu dhe lirinë e shtypit, ku Shqipëria ndodhet në vendin e 105, korrupsioni me format e tij, si rishfeti apo shpërdorimi fondeve publike dhe burimeve të tjera, ku aktualisht ndodhet në vendin e 107. Treguesi i tretë, qeveria e hapur, e cila ka në thelb transparencën dhe ndarjen e informacionit me anë të diskutimeve publike, Shqipëria ka bërë regres, duke u pozicionuar në vendin e 82. Të tjerë faktorë janë e drejta themelore, rendi dhe siguria, zbatimi rregulloreve, drejtësia civile dhe drejtësia kriminale. Kusërish, organizata World Justice Project në analizën e saj evidenton munges përparimi nga ana e Shqipërisë.